Në këtë modul do të shohim se si mund të çelim manualisht bilancin fillestar. Duhet kemi parasysh se të gjithë kartelat, si arka banka, artikuj, klient furnitor, kanë ambientin e tyre të veçantë për të regjistruar gjendjen fillestare. Dhe i mbajmë shënim për t'i pasur parasysh. Pra arka banka, klient furnitor dhe artikuj, afat shkurtër apo afat gjatë. Të gjitha këto kanë kartela, që të thotë se kanë dhe ambiente të postatshme ku punohet me to. Duhet të punoj me kartela për këto zëra, sepse në të kundër do të prekej vetëm llogaria dhe jo vetë kartela. Pra nuk do merrim të dhëna në për raporte si situacioni klientësh, detari klasik i bankës, apo gjendjet e inventarit. Çdo llogari tjetër mund të hidhet me një flet kontabël për gjendjen fillestare. Si fillim, po kalojmë në gjendjen fillestare në janar dhe e nisim nga arka dhe nga banka. Për të regjistruar një gjendje banke, selektojmë shtatderdhje, përzgjedhim bankën, vendosim vlerën fillestare dhe tek lloji përzgjedhim llogari, ku është si gjithmonë bilanci i çeljes. Vendosim dhe kursin. Kursi është gjithmonë kursi i datës 1 janar apo 31 dhjetor. E shohim konkretisht sa ka qenë 31 dhjetor 2019. Nuk kemi diferenca, selektojmë ruaj. Kryet njëti veprim për çdo bank që do të kemi në program. Regjistrojmë dhe një gjendje arke, duke selektuar shto arkë tim, përzgjedhim sërish llogarin e bilancit fillestar, vendosim vlerën gjendje, e selektojmë ruaj dokumentin. Përsërisim të njëjtin veprim për çdo ark që kemi në program. Shkojmë te veprimi me klient furnitor dhe selektojmë e re, më pas tek nën kategoria, përzgjedhim llojin veprime me klient furnitor dhe kemi vetëm një lloj dokumenti që është hedhje gjendje fillestare klient furnitor. Përzgjedhim klientin apo furnitorin dhe shohim se kemi automatikisht në kundërparti bilancin e çeljes. Vendosim vlerën, vazhdojmë duke përzgjedhur një subjekt tjetër. Dhe të bëjmë të njëjtin veprim për të gjithë subjektet që kemi në kompani. Mund të përzgjedhim nëse është debi apo kredi. Dhe vlerën për katësën. Vendosim një numër dokumenti dhe selektojmë ruaj. Është e rëndësishme që të gjitha këto veprime të bëhen në të njëjtën datë, pra ose në datë 31 ose në datë 1. Për gjendjen e artikujve, regjistrojmë një hyrje të llojit VKM, që është për hyrjet fillestare, ku edhe ky dokument automatikisht merr në kundërparti 890-ën si bilanc fillestar. Përzgjedhim në grid të gjithë artikujt që kanë gjendje në datë 1 janar, vendosim sasinë, çmimin. Nëse kemi të njëjtin artikull gjendje në më shumë se një magazin, rizgjedhim në grid dhe rizgjedhim magazinën ku dom të selektojmë hyrjen fillestare. E përsërisim veprimin për të gjithë artikujt që duam të regjistrojmë në gjendjen fillestare. Kosto është gjithmonë pa TVSH, pra kostoja
e artikullit, tek çmimi. Selektojmë ruaj. Dhe sa po regjistrojmë në gjendje fillestare të artikujve. Tashmë, të gjithë llogaritë e tjera, pjesë e bilancit fillestar, hidhen me një flet kontabël. Ku vendosim numër dokumenti, data si mund të shojmë është sërish 1 janar, dhe vazhdojmë me përzirën e llogarive në grid, ku vendosim vlerën pra tepricën kreditore apo debitore, dhe pasi kemi përfunduar me të gjithë llogarit e bilancit fillestar, e mbyllim në kundërparti me 890 në debi. Duke kuadruar kështu dhe veprimin kontabël. Nëse kemi llogaritë të tjera të bilancit, vazhdojmë duke i përzgjedhur, vendosim vlerat dhe e mbyllim gjithmonë me 890. Mund të shohim në fund të dokumentit tepricat nëse janë debitore apo kreditore për të kaluar kështu në kundërparti tek 890. Okay, nuk ka më diferenca, selektojmë ruaj ose kontabilizo dhe mund të shohim dokumentin e sa për regjistruar. Të gjitha këto janë nga bilanci fillestar. Te raport e kontabiliteti, mund të kontrollojmë bilancin kontabël. Gjithashtu mund të shohim dhe raportin gjendja e llogarive për të kontrolluar nëse kemi kryer në rregull regjistrimet e bilancit fillestar. Pra, duhet që 890 të mos ketë tepric. Normalisht ky nuk është një bilanc i plot, prandaj dhe gjeneron diferencë apo gjeneron gjendje bilanci i çeljes. Por kjo është mënyra se si veprohet kur duam të punojmë manualisht për regjistrimin e bilancit fillestar. Këtu shohim se në çfarë veprimesh është prekur llogaria 890.